një kontribut shumë vjeqar me pacient, por prapë se prapë asnjëherë nuk është mjaftueshëm ose e tepër të flasim e të riflasim për një edukim të një prej organeve esenciale që ne jetojmë, që është zemra, edhe e cila shpesh din me na befasu. Unë jo rastësisht e tham që kur gjyshit tonë kanë thonë ka vdekur rap-tap, ka qenë një prej smundjeve që ndoshta pak e kanë hulumtu ose diagnostiku, por ka qenë zemra ajo që ka qenë shkaktari më i shpeshtë. Kur flasim për smundjet kardiovaskulare, e pashmangshme është një edhën nga organizata botërore e shëndetësisë dhe organizata tjera relevante, që është paksa dramatike, ku të dhëna tregojnë se afër 20 milion njerëz në vit vdesin nga smundjet kardiovaskulare. Gjysma prej këtyre vdekjeve janë vdekje të papritura të ashtu quajtura kardiake, të cilat ndodhin jashtë institucioneve shëndetësore. Ndodhin në shtëpi, rrugë, në makinë, në stacion trenit, autobusëve, në vendet publike e tjera, po që në vdekje tek njerëzit cilët nuk kanë pas njohuri, që kanë smundje kardiovaskulare dhe që vdesin brenda së paku 1 ore nga paraqitja e simptomave të para, apo vdesin me një arrest të menjëhershëm kardiak.